Tash e kujtoj vetën se jeta është e shtirë, sidomos kur të munosh me plotësu çdo dëshirë. Gjithmonë për para kur si kom këty sytë, se më kujtuon ditë kur durë t'i kom zhytë. S'kon me kon me folë post, flas me fletën, s'kon ku na me dritu kur e kërkoj të vërtetën. Flas me zotin, po nive qëtësi, flas me vetën, po martrona hensi. Lyj pa gjitha, po kërkun pare zeta. Thojnë se pasuria vjen kur derdhet njerësa. E ka pikacina mos, moj me punu. Po presnaj kush pishillit pare me mëgju. Thojnë se jeta shkur, po kët kurve kom da. Peshe ti ti botit tjera kurva me ba. Jam 90 vjet me legje, 90 me men. Munona mos ga boj se plaga ma vodhen. Dersa gjuj trektorima do sa zemra i preka. Kur sprej ngushtima për ata që ka rog deka. Do pytin e tafrëm kushëria vlazni. Shpirtin poq do së ma më fun ka liri. Drimi jetës shpesh obstimpi sereve ma të qia. Që për gjin të ftof që zdi që a dashnia. Gjina shpesh pëthojni shqive qatë ka gjet. Sa shumë me apigojnë si mu pas lov me jet. Besa nuk jom lov po mu ka bo sfidim. Unë njëta që dhonë cim qysh me bo për parim. Që është tirë, kur kujë nuk është mirë. Për shqipe që jënë loqë, do s'ti dhez në ka një qirë. Thëm qif shamilicin, po për thëm për arsyje. Zot ka pe gjikacin, Allah i lip shtyje. Mas pari doj ke mu, plët pa dhja, do s'në mqelë. Qërë më prek i mu, tash do m'vlavi në mam qelë. E vërdet a dhem, po ma në karin tem. Qa do që në ndodh, na apet i ma këto men. Bytë me gjak mëzet, një kim sot e jo fet. Qërë ma lotin tem, tu, ka sa fyt në jet. Shënë njëri një që është tuj në mërut e spit. Mos ka bëmë ju afrume e men. Mos i shqit se ka mu kon me një me bo. Për bo t'i dolë mërzi se ti si aj që kupton. Se din gjuën poezis hopat e fundit. Po mdo këtë i ka i bën. Po li fat e lumë të ri në përbotën që s'mbaron. Këtë jetë të vyshëm sene për me pas veç pak. 20 vjetë më bërti bona pe një vejten si kur plak. Halo, lo, më vyshëm sene njët për mi po, po. Do repera që duhet mi sho, sho. E do tjerë duhet mi vro, vro. Po kush kori dën bello, bre vlo. Le mandruja formën zemrës një her njetën tëm. Respektu trupin e femnes një her njetën tëm. Në zemrë mos e therë, a thu, a ka mu kohë për se gjalli në ferë. Për me kate që i kombu, e të mira që s'ko muta. Ti që ja fika dherën që pjatje që i të shtu vuta. Jo që tash të nkila soj, menë një akfila. Që li për nuk ka kërse njetojmë në rethonat të tila. Jetojmë për do të mira që për të njetën një presim. Tu e di që s'kemi pakur, deri sa të vdekin shpresa. Ardhë më rrisë është kuptimi fjallës jetë. Kërse zoti është arsye që kë jetës është e vërdet. Jetojmë sikur në andër fatin se kemi ndurë. Do t'i jemë, do t'i jepa është fim. Visa t'i murë, mu nalte me menu. Keq nuk i bjen. Do shta me një lafës ditë. Dikush një ka një t'i bjen. U nalte një dit. Të fol me një dit. Pishkan një fmi i vogës. Që me një herë rreta. Që dvi që shkej. Rënat me të vërtit. Po mbështet e jeta. S'pas ka kuptimi tash. Koha e bon vishit. Mirë po kur të rëzohesh. E kur të merë mali. Dje one për mi kryto. Onin ka e kalli jam. Edhe kur të bot jeta monotom. Qërte nakt e tërma emnin. Unë e një zonin ton. Se shdo minut të jetës. Që me ty e kom kallu. Më kujtu qdo minut njet. Kur s'ko mi harru. Ftyra jote menën teme. Për gjithë monë vizatu. Disa trupim kojbën dhe i shpirti angel mi kratu. Nështë asë rrita pa bo, bërdan qit minut. Nështë asë rrita me muta jëm edhe vet mut. A thup se mu s'qinona jëm ka ca fytna me jet. A thup se ju s'qinona droga jëm shumë ven. E a thup se kjo sistem kërkujt s'ti pëlqen. Të nditën panik, na i zi mos po vjen. Të urujt mos po mdhen, ne po mqihët puna. Edhe pse erdhan Bronx, kursu n'alvura. Dikur i kesha ty gifta, tash ti mes mi po foj. Marra ma një vi se me jet jëm lot. E s'foli me zët se menjen e kom vendos. Kom mu hap mor me durt, mija me durt ku me varos. Në industri, ta të ishin që s'jom kërkush. Ta s'foli për ta, dhe që qino në ngrësht. Se se një ard një vel me gjyku dikon. Fërk, kush po dëm, ja qino një ja fejton.